Gërshëtimi i shportave me thuprat e shelgjeve është pasioni i Mihane Ahmetit. Gërshërën, metrin, thikën e prerjes së thuprave të shelgut nuk i ka ndarë që prej moshës 6 vjeçare. Është ndër të rrallat artizane që thur shporta në Gjirokastër. Mire mi ti kur isha e vogël deri më sot me shelg ngrojmë neve. Edhe punoj edhe kemi kërkesa që bëjmë këtë shelgu. Në Greqi jam që në 18 vjeqe që kam pronarin andeja, nga pleqët. E musova, më mbante babaj në kra, edhe më muson të bëjë kështu, se me këtë zanat bëjëshin për parane, me shporta. Edhe mua më la këtë zanati, nuk e ledot. Edhe punoj me shelgë, tani. Që isha i vogën, u martova, bëra fëmit, me shelgë në dorë. Nuk e ndalova. Në stinën e pranverës, kujdesen që të sigurojnë lëndën e parë, çka është një proces jo fort i lehtë për ta. Në Shubash, në Vrisara, në Urikardikit, ato, i bëjmë pastrim, i presim shelgun të kështu, si të trashë, pastaj në gusht e presim neve delfidan. Po, preve pastrimi në jenarë, në shkurtë, e bëjmë, pastaj e presim në gusht. Artizania tregon sekretet e kësaj pune. I qajmë, e bëjmë tre. E pjekimë, e thajmë, e zbardojmë, pastaj e hedhim në ujë, e thajmë shumë, hedhim në ujë, zbutet, pastaj e fillojmë punojmë. Shikoj vetë tani si janë të zgjedhura. Këto janë për kanistra të holla. Edhe ato për kanistra, Këto të trasha janë për si ato, kofina, edhe për shporta. Këto janë për kanistra. I zgjedh plaku. Është kaq i lidhur me këtë zanat, sa asnjë punë tjetër nuk e plotëson më shumë se kjo. Nuk e lëm këtë zanatin, marrim se lëm këtë zanatin. E duam që ta bëjmë zanatin, nuk e lë zanatin. Sa të plake. Mihaneja së bashku me të shoqin arrin të bëjnë rreth 50 shporta dhe kanistra në ditë. Për të, tregu është i sigurt, jo vetëm brenda Gjirokastrës, por edhe jashtë qytetit. Të gjithë ato që janë në pazar lart janë të mijat, me porosi. Të gjithë ato sa mban. Në Saran sa mban, unë i kam bërë gjithë ato shporta. Edhe tani kam porosi për greku, do shumë greku. Vetëm unë me plakun, me strefin, punoj. Vetëm unë ja pjetë lagjen këtu, kush punon. Vinë për porosi, ku ishtë ai që bënë shporta, thot. Edhe vinë tek mua. Me thuprat e shelgjive, kanë ndërtuar edhe çadra të plazhit, një punë që u ndërprej pas sëmundjes së bashkëshortit. Umbrella të qiri në hije, në atë detit, i bëjmë. Edhe ato çadrë kërkes bëjnë, e bëjmë neve. I dinit i bëni? Po, e bëjmë me kasht ato. Keni pas kërkesat të tila? Plot, ku të vetëm më përpara? Ku të vetëm më përpara? Se mbaroj dot. Ky zanat i lën për shumë vite në harres. Sot ka marrë një qasje tjetër në treg. Punët të tila artistike, po kërkojnë gjithnjë më tepër. Për këtë, Mihane Ahmeti është e lumtur që ka arritur t'ua përcjell edhe 5 fëmijëve të saj.